أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وسهل أخلاقنا بالحلم وجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنا وبعد يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ويقوله أيضا فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها ويقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما روي عنه إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق رسول الله فيما قال وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shtillat dhe bazat mbi të cilat është ngritur do të thotë sjellja në Islam, akhlaku dhe tërbia ose edukata, ka disa parime me të cilat do të thotë është paraqitën shpallja Allah subhanahu wa taala dhe jeta dhe vepra e pejgamberit alayhis salatu wassalam, e cila e formason dhe orienton do të thotë sjelljen e individit dhe shoqërisë muslimane dhe nga këtu dallon sjellja dhe bazat e sjelljes në Islam me të tjerët. Se për shembull ne jemi njerëz nga natyra social dhe shoqërohemi me popull e me civilizime dhe kultura komunikojmë, edhe kush e ka dritën e besimit her pas here do të thotë mund të parafrohemi, të kemi qëndrime dhe vendime, mendime të parafërta, gati të njëjta me shoqërinë njerëzore, dhe shumë herë dallojmë nga të tjerët për faktin e këtyre parimave mbi të cilat është ngritën ose është themeluar kultura dhe sjellja islame. Edhe nuk do dyshim se ne jemi besimtar edhe atë monoteist që besojmë në Allahun një, subhanahu wa taala, si krijues, i cili meriton dhe i takon të adhurohet dhe të madhërohet. Edhe Allah subhanahu wa taala si i vetëm dhe krijues, i cili të gjitha proceset janë në duart dhe vullnetin e tij. Kjo është parimi mbi të cilën pastaj është ngritën kultura dhe sjellja islame. Edhe ne e keni pa në raport me njerëzit, qofshim ne domethënë si individa ose në grupe më të vogla ose më të mëdha në jetën tonë të përditshme, kur ballafaqohemi me çka do që të jetë, fillimisht na kujtohet ky parim. Ne jemi besimtar dhe disa punë nuk i bëjmë. Për faktin se janë të ndaluara në sjellje me të tjerët, në raport, në komunikim, në korrespondencë, dhe disa të tjera i mbështesim, i veprojmë, i përkrahim. Domethënë në përditshmërinë tonë reflektohet ky parim. Domethënë atje në parim është i vendosur se sjellja dhe kultura islame bazohet në besimin në Allahun subhanahu wa taala. Dhe çdo gjë më tutje dhe çdo gjë mbrapa kësaj, domethënë duhet të jetë në përputhshmëri të plotë me besimin në Allahun subhanahu wa taala. Deri te mënyra e veshmbathjes, e ushqimit, e fejesës, e martesës, e vdekjes, e përshëndetjes, pa tjetër të reflektohet, do të thonë, kualiteti i punës, cilësia, respekti, lojaliteti, ndershmëria, nuk rren, nuk vjedh, nuk mashtron, nuk manipulon, sjellja islame është e bazuar në themelet e besimit në Allahun subhanahu wa taala. Sigurisht kjo më vonë ndërlidhet, do të thonë një ndër parimet më poshtë është që ne duhet të ringjallemi të dalim para Zotit dhe kjo na bën që të jemi të kujdesshëm në jetë. Ne nuk bëjmë çka na servohet. Ne nuk ham çka na servohet. Ne kemi parime. Me atë parim në besimin një, do të thonë në Zot, dhe në ringjallje ne jetojmë sipas inspirimit dhe shpalljes së Allahut dhe pejgamberit. Për shembull, ti je në tavolinë dhe të servon dikush mishderi, sigurisht ti nuk e han.
ma thjesht, se ke parim. Sjellja jote, veprimtaria jote korrigjohet dhe kontrollohet nga besimi në një Zot dhe ringjallja. Ti je domethënë në një aheng manifestim, servojnë pija alkoholike. Ti nuk e pin. Se ti domethënë veprimtaria jote korrigjohet nga parimet mbi të cilat është ndërtuar sjellja. Ti të kujtohet gjithnjë domethënë parimi. Parimi është besimi në Allahun subhanahu wa taala. Nëse shkon diku, gjendesh në një mjedis, dhe pjesa ku e di unë zhveshën dhe ja fillojnë për shembull la moralitet e zino, ti nuk e ban. Se ti je besimtar dhe sjellja dhe veprimtaria jote korrigjohet nga parimi i besimit në një Zot. Nëse gjendesh dikun ku vjedhin dhe është mundësia me vjedh, në firmë, në farm, në bank, nuk e di, të gjithë mund të bajnë, ti nuk e ban. Këtë që po them, sjellja dhe veprimtaria korrigjohen nga besimi në Zot. Nëse jeton në një vend ku e ka lejuar kushtetuta martesën e gjinive, ti nuk martohesh me gjini të barabartë. Se veprimi dhe sjellja janë të korrigjuara nga besimi në një Zot. Apo e shaf domethënë pikën dalluese. Po pse për shembull të krishterët, shoqëritë krishtere besimtare, që e kanë sjellën ligjin e martesave të barabarta? A kanë parime të moralit që nuk e bojmë? Tash jo të gjithë, ka ndoshta. Ama a ka nga ata që e thejnë këtë parim? Që edhe martohen pastaj në shoqëritë krishtere, në shoqëritë, si të them, kapitaliste, materialiste, ku besimi është vetëm një hije, ish më tepër. Nuk korrigjohet sjellja dhe veprimi i tij nga parimet mbi të cilët është ndërtuar sjellja dhe veprimi. Në Islam është parimi i besimit në Allahun subhanahu wa taala. Ju e dini se mendja e njeriu domethënë ndërshekuj ka bën përpjekje të paraqet kontributin e vet për ta gjetën të vërtetën, filozofia të pandrishme, të panumërta. Domethënë ke nga antika deri te koha aktuale. Dhe Allah subhanahu wa taala në Kur'anin e Kerim, tash paraqitja e Islamit. Dhalikal kitabu la rayba fi. Kjo është libri në të cilin nuk ka dilema, as dyshime, as hamendje. Ki nuk ka kontributi njeriut. Shkolla materialiste, kapitaliste, demokratike, socialiste, e ka qëllu, se ka qëllu, 5%, 10%, jo. Dhalikel kitabu la rayba fi. Libri i Zotit, që e shpalli dhe e zbriti, është libër i cili në te nuk ka dilema, as dyshime, as hamendje. Dhe prej atyre sendeve është vlerat e sjelljes, moralit, etikës që i ka caktuar Allah subhanahu wa taala në Kur'anin e Kerim. Dhe janë të patejkalueshme, janë kufi që nuk shkelen asnjëherë. Dhalikel kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin. Është udhëzues për njerëzit fisnik të ndershëm, të devotshëm dhe që janë të natyrshëm, të zakonshëm. Jo njerëz që ja fillojnë pastaj mu martu edhe me gjeni të barabartë. Ose për shembull tash që zbulimet e fundit për pjekja akoma nuk ka, që dojnë ta mundësojnë, domethënë shkenca, martesën e burrit me burr me pas lindje të natyrshme. Nuk jam të folën me birsu që ka qenë deri tas debati. Jam të udhëheqën, do të thotë studime dhe prova dikun në Japoni, te kafshët e vegjla e kanë provuar. Dhe dojnë në një të ardhme të arrijnë që martesa me gjini të barabartë të ketë lindje të natyrshme. Dhe sjellja morali në Islam është i kodum prej krijuesit. Nuk ka këtu shkolla.
filozofia, sociologjia, epshi, dëshira, arritja, demokraci, s'ka. Dhe qaj kod moral i sjelljes është i zbritur prej krijuesit që e njeh natyrën e krijesës të cilën e krijoi dhe e njeh interesin e tij sot edhe mas 1 miliard viteve. Jo sot më konvenon, nesër dalin dardhat e shtremta. Me këto filozofia që po them. Dhe sjellja në Islam korrigjohet nga parimi i besimit në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe Allahu Dhul Gjelal pa dyshim njeriut ja tregoi dhe e njoftoi me rrugët e kësaj jete. Kjo është e mira, kjo është e keqja, kjo është e bardha, kjo është e zeza, kjo të çon në xhenet, kjo të çon në xhehenem. Allahu Dhul Gjelal prej tek pejgamberët pa ndërprerje dhe në çdo libër, edhe te Muhammed Mustafa edhe në Kur'anin e Kerim e ka shtruan këtë temë që po them, e ka njoftuan krijesën e vet, se ku është interesi i njeriut në këtë jetë, të cilën Zoti gjithashtu e ka krijuar, dhe e din interesin e njeriut në afat të gjatë. Dhe në Kur'an Allahu fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Dhe Allahu ja inspiroi dhe e informoi njeriun për të mirën edhe të keqen që po them, të bardhën edhe të zezën. Edhe e njoftoi për dritën jeshile në fund të tunelit atje, xheneti dhe xhenemi. Keni kujdes, ruhuni, llogaritni, mbani përgjegjësi, se do të jepni llogari dikun. Allahu e njoftoi njeriun për të mirën dhe të keqen. Dhe më pas tha, i lumt është ai i cili arrin ta mbron identitetin dhe dinjitetin e tij, të jetë besimtar, ta ndjek udhëzimin e Kuranit dhe mësimet e pejgamberit. Dhe i mjera është ai i cili e lën Kuranin dhe pejgamberin dhe fillon të informohet dhe të kopjon modele prej brenda trenda moderne, postmoderne, shkavje e qafiri, media, ku e di unë, i mjera ai, atë ka njoftu Zoti. Po tash mbetet veprimi, do më thoni, bazuar në besimin që po them. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Dhe për ta detajizuar Zoti këtë njoftim që po them, dhe për ta trajtuar në instanca shumë më serioze, dhe për ta ngritur vetdijen e njeriut, Allah në Kur'an tha, dhe kush prej besimtarëve e ban një të mirë, të vogël, qoftë sa atomi që nuk shihet me syrin e rëndomt, që shtonë në Kur'an, dherre, një atom mirësie, do ta takoni nesër në botën tjetër, do shpërbleheni për ata. Dhe kush e ban një keqet vogël, qoftë sa atomi që nuk vërehet me sy, do të keni dënim për ati. Në mënyrë të detajizuar dhe deklarat publike. Po jo unë se kam ditë se është atë serios, edhe unë se kam menduar se është ashtë në detaje, se unë kam qenë në Gjermani, kam qenë i rije, kam pas raste mundësie, kam qenë i pa udhë, ati i udhëzum, dhe i pa udhëzum, a i këni pa njerëzit i pa udhë është vëllai mirë. E përdorin e fjallorin tonë, udhë për mi udhë. Dhe a i cili është në udhë të Zotit. Një atom e mirë u shpërbleni, dhe një atom e keqe do të dënoheni. Parimi në besimin në Allahun një, dhe mbajtja e përgjegjësisë dhe llogarisë para Allahu subhanahu wa taala kur të ringjallemi. Po jo unë jam konë Gjermania, konë e lejuar martesa me gjini. Po jo unë jam konë i ri dhe pat mi shkuon me një manifestim meshkuj dhe femra. Edhe. Do më thonë, sjellja në Islam korrigjohet nga parimi i besimit në Allahun subhanahu wa taala. Edhe për shembull muslimani në çfarëdo rrethona të gjindet,
e ka të ndaluar për shembull me rrejt, me mashtru dikan. Muslimani e ka të ndaluar me tradhtuar. Tash e kam fjalën e korrigjoj unë sjelljen dhe veprimtarinë time nga parimi i besimit në Zot, apo unë jam një lloj hipokriti, që për shembull qëtër çka deklaroj dhe qëtër çka veproj. Atëherë nuk jemi të folë për besimtar. Ka një kategori janë hipokritët. Falët edhe vjedhë dhe rrenë. Premton, tradhton. E merr përgjegjësinë se përmbush. Këto s'janë besimtar pastaj. Lënë ato filozofia deklarative, unë ai ki. Këto jemi të folën për konceptin e pastërt të një besimtari, i cili sjelljen dhe veprimtarinë e tij e korrigjon nga parimi i besimit në Allahun subhanahu wa taala. Dhe kështu muslimani me këtë karakter dhe formësim është një ummet në vete, dhe është një kodër e cila nuk lëviz prej parimeve. Tash në historinë e sehini, pejgamber, tortura, dhuna, sahabe, luftra, burgje, gjakderdhje, internime, nuk i shkel parimet, se korrigjohet nga parimi i besimit në Allahun subhanahu wa taala. Të tjerët janë shumë më komod. Ata që se kanë këtë parim të besimit në Zot dhe ringjalljes, ata kanë shumë më lehtë. U gjeta në një mjedis zinoje, edhe unë jam si ata. U gjeta në një mjedis ku po vjedhin, edhe unë jam si ata. E gjeta në një mjedis ku tradhtojnë, mashtrojnë, edhe unë jam si ata. Pse mos kam dëni parima? Mos kam frikë prej madhërisë së Zotit. A mos kam dëni gajle derë që do të dalë para ti të përgjigje me të llogaritëm edhe parimi i dënimit dhe shpërblimit? Jo. Kjo është filozofia e naturalistëve. Nëse e keni ndëgjuar, naturalistët mendojnë dhe kanë thonën se natyra prej vetvetiu dhe çdo gjë mund të shpjegohet, të komentohet, të interpretohet me ndihmën e ligjeve të natyrës. Nuk ka nevojë për ndërhyrje hinore për t'i shpjeguar fenomenet e për të korrigjuar sjelljen. Natyra, domethënë shkolla filozofike naturalistëve, shkolla filozofike racionalistëve. Ata janë të mendimit thotë racia, mendja është prioriteti dhe kapitali më i madh në jetë. Dhe njeriu ka mundësi t'i interpreton, t'i shpjegon, t'i zbërthen çdo fenomen dhe dukuri në jetë me ndihmën e racios. Nuk na duhet ndërhyrja. Ndërhyrja kanë fjalën Zoti, pejgamberi, s'ka këtu më na mësu kurkush. Është natyra për naturalistët, është racio për racionalistët. A më nuk ka e vërtet? Tash aty sikur me pas kohë, tash aty këtu veç mohabet kalimthi. Pakoja që e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Pastaj këto ku janë ndesh, e kam fjalën kështu shpejt, që u them. Këto shkolla dhe shumë të tjera që kanë për qëllim ta luftojnë ekzistencën dhe praninë e Zotit, nuk e njohin Zotin këto. Natyra, racja, okej. Dhe këto kanë thonën me ndihmën e këtyre, domethënë ka parime me të cilat ne mund të interpretojmë sjelljen, veprimin, okej. Edhe tash në Kur'an, ligje, këto flasin për ligje. Në Kur'an e ke kështu thot, edhe zjarri nuk e djegi Ibrahimin a.s. Tash për cilën me vëmendje. Natyra, ku anë natyra tash? Se me ligjet e natyrës, zjarri djeg. Me racio, me ligjet e racionalizmit, në zjarr digjesh. S'ka nevoj për ndërhyrje prej Zotit. Tash demonti, zjarri nuk e ka djeg Ibrahimin a.s. Okej, thika, briski, nuk e ka prej Ismailin a.s. Edhe deti nuk e ka fundosën Musajin a.s. Për ma çudi, faraonin e ka fundos. Një fenomen me di rezultate. Ku është racionalizmi dhe naturalizmi tash këtu? Nuk ka nevoj për ndërhyrjen e dikujt. Kur themi nuk ka nevoj, u e kam fjalën sjelljen dhe veprimtarien edhe juridiku, ko e diun akhlaku,
në Islam është një kod që e ka zbritën Allah subhanahu wa taala. Nuk e kanë vendosur mendjet njerëzore. Për ata kam fjalën në Islam, jeta e besimtarit korrigjohet nga parimi i besimit në Zot. Prej në mëngjes deri në mbrëmje, prej në lindje deri në vdekje, pa përjashtim të asnjë fushë hiç. Ama je në ministri, a në qeveria, krijetara, shërptora, pastrusa, ko e di unë, këto parime janë që po them, deri te puna, një që larë kemi thonë. Pejgamberi alayhis salam në hadith ka thonë Allahu e don besimtarin i cili kur e nis një punë e përsos, dhe ne kur e përsosim vetëm për hatër të parimit të besimit se Allahu ka thonë punën duhet me e përsos. Ne nuk manipulojmë, nuk rrejmë, nuk vjedhim, nuk mashtrojmë, nuk shantazhojmë, nuk mëkatojmë, nuk vjedhim. Çfarë thon? Parimet e sjelljes dohet me i korrigjuan, do të thotë në jetë. Edhe këto parime, do të thonë për të cilët është vendosën, një ndër ato është se në Islam, që është, do të thonë, rruga mesatare dhe verzioni më ekonomik përballë hebraizmit dhe krishterizmit, e cila njëna është ekstrem materialist, që merr vetëm me botën fizike të interesit të sotshëm, të kapitalit e tjerë, dhe një botë tjetër ekstreme e cila është asket total, e ignoron interesin, mirësien, begatien, hajrin, do të thonë ka orientim vetëm shpirtëror. Islami e ka marrë parasysh në konsiderat natyrën e njeriut, të cilën Allahu e krijoi, që është, do të thonë, një dualizëm dhe një gërshetim mes materializmit dhe shpirtërores. Ne kemi sende, do të thonë, ku kemi nevojë për vishmbathje, për strehim, për edukim, për arsim, për trajtim mjekësor, për ushtri, për mbrojtje, nuk e di. Këto janë, do të thonë, të legjitimuara dhe të legalizuara në Islam. Duhet me punuan, duhet me u zhvillu, me investu, mu ngrit, mu pasuruan, nuk ka haram. Dhe duhet mu fal, me agjeru, me lexu Kur'an, me përmend Allahun, e tjera, bota shpirtërore dhe ajo materiale e ka marrë në konsiderat Zoti natyrën e njeriut, dhe në bazë të kësaj natyre i ka shkarkuar ligjet. Përballë një botë e cila për bazë ka epshin. Tash këtu dallone. Nuk e respekton natyrën e njeriut, se për shembull tash në për arsim të ulët fillestar në Gjermani e promovojnë martesën me gjini të barabartë. Ama fëmijëve 7 vjeçar. Ama 7 vjeçari nuk ka kapacitet me e kuptuan martesën me gjinien e kundërt, që është këtë normal, e natyrshme. Një djali me i fol për martesë me një vajzë në moshën 7 vjeçare për kulturën tonë, ka qenë moralitet. Po tash këta mërmenja 7 vetë mi fol djalit që dush mu martu me djallë. Edhe vajzës dush mu martu me vajzë. A e kanë morë këto në konsiderat natyrën e njeriu, se unë jam mashkull, kam nevojë për femër, dhe jam femër, kam nevojë për mashkull. Në Islam, parimi i natyrës së njeriut është një ndër bazat e themelit të kulturës. Nuk mundesh mi thonë djalit marto me djalë. As vajzës të një thotë martohu me vajzë. Në Islam e ke do në thotë këtë natyrë. Dhe pastaj është një ndër themelët shpërblimi dhe dënimi. Na për Kur'an e Sunet e na për biseda vazhdimisht, do thonë të shpërblimi që fundi i saj është arritja e xhenetit dhe dënimi fundi i saj është arritja në xhehenem. Edhe ne, do thonë natyrës së njeriut i flasim vazhdimisht. Shpërblimi ekziston edhe në jetë, në institucione, në firmë, në familje, e ban një punë të mirë, e ke një shpërblim. Për shembull, ke qenë menaxher i mirë, bosh drejtor, ngritësh ku e di ministër, si shpërblimi asaj që i jaft. S'ke qenë i zgjuar, aktiv punëtor,
ta ulin rrogën, të dënojnë, të shkarkojnë, nuk e ditë përjashtojnë. Filozofia e dënimit dhe shpërblimit. Këtë parim, Allahu e ka inkorporuar edhe në jetën fetare. Agjeron, falesh, ndihmon të varfërit, nuk e di, shpërblehesh. Rren, vjedh, manipulon, damton qytetarët, kapitalet dhe nderët e tyre, dënohesh. Ashtë në konsiderat e inkorporuar në dinin e Zotit. Dhe ne kështu, brezat e ri, të besimtarë me meshkuj dhe femra, i informojmë dhe i motivojmë për punë të mira e të hajrit, që të shpërblehen në dunjo, morrin mirënjohje, pare, shpërblime, pozita, bojnë karrierë, dhe në ahiret e morrin edhe xhenetin. Dhe i ruajmë e i mbrojmë nga dënimi, qoftë në dunjo edhe në ahiret. Pejgamberi alayhis salam në hadith për këto filozofia që po flasim, ka thonë inma bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Mua Allah më ka dërguar që ta plotësoj normën e sjelljes dhe të moralit, që po them kur e kur. Edhe këtë blic kështu shpejt, e di, el muslimu men selem el muslimuna min lisani wa yadi. Musliman është ai prej të dorës dhe gjuhës së tij, pjesat tjetër e shoqërisë të jenë të sigurt. Çaja musliman. Tash investimi i Kuranit, i Islamit, e pejgamberit në formësimin e vetdijes, në ngritjen e moralit dhe sjelljes, në parimet e besimit në Zot. Musliman është ai njeri prej të cilit shoqëria janë rahat nga dora e tij dhe gjuha me dorë. Nuk ja prek pasurien, kapitalin, ku e diu, me gjuhë. Nuk ja prek nderin, familjen, dignitetin, autoritetin, sedrën. Çka musliman? Edhe tash kur je paqësor në dorë dhe i sigurt në gjuhë, ti pse e ban këtë sjellja, ku po them, nga kush korrigjohet? Unë kur t'jem kafe, edhe në një moment argëtimi dhe ahengi, e të nxehem pak, unë e muj me bon edhe dam, me dorë, ama unë e muj me të përgojuën edhe me gjuhë, e të shpifi, e të përqeshi, e të kritikoj, e të nëndshmoj, e të baj për kërkun. Sigur të mos jem besimtar. Po kush më korrigjon muje kur t'jem në shtëpinë time vetë, dhe unë nuk ta përqeshin nderin dhe autoritetin tanë, asë njëherë në jetë. Kush është me mu në shtëpi? El mu'min, këtë redhidh, besimtar, është ai njeri ku qytetarët, nderin dhe kapitalin e kanë të sigurt prej gjuhës së tij. Besimi në Islam, sjellja dhe veprimtaria korrigjohet nga parimet. Parimi i besimit në Zot, unë jam vetë shpiteme dhe qesh i bindur se asnjëherë nuk të përmeni për jetë hiç për të keq. E kam të ndaluar nga besimi, s'ka kamera ati, as media, as gazetar, vetë jam unë në shtëpi. Nuk të përmeni asnjëherë për jetë, as tije, as nderin, as sedrën, as dignitetin, as kapitalin, menja nuk më shkon hiç. Se në Islam, sjellja ka parime. Parimi është besimi në Zot dhe ringjallja. Atë të ndëgjoni të në muhabete që i ka zbuluar kamera pastaj në për gjikata i shpanal, burrat pleq, ka 80 vetë, tash para një javë, ai regjiseri Gjerman a gjenë Amerikë, e humbi beteja në gjikat, se kur ka qenë i ri, i ka bon femrave. Po pse ama së m'ka ajde një besim në Zot dhe korrigjohet nga i parima. Hec, ditën e mirë. Po unë e karriera, ditë që bota m'njofin muje miliarderat këtë ditën e mirë, hec. Bërlok, ti s'korrigjohesh. Pitej s'jam i sigurt unë hiq. Se s'ke parimin. Wa tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, dhe kapuni të gjithë bashkarisht për librin, ligjin e Zotit. Leni këto muhabete majtë dhe gjaftës. Edhe pat një muhabet këtu nda për media, po s'po kam kohë, para një ditëve këtu. Janë të provokuan këtë situatën e xhamiave në perëndim, dhe arritën numri i muslimanëve, femra dhe meshkuj në për shkolla,
të cilët kanë filluar t'i bojnë rezistencë mentalitetit dhe kulturës, arsimit përgjithësi këtu në Perëndim do tematika. Edhe tash po ju konvenon, okej. Kush është fajtor? Kush qëndron mbrapa këtyre gjemve dhe vajzave në Perëndim, që nuk po mund t'i integrojnë në amoralitet? Xhamia, publikisht, në për gazeta, xhamia, se xhamia, si pas tire, po e lanë trunin, po i man, po i motivon, po i reziston, ko e di une, më shkoj menja, edhe ashe vërtet, kushtimisht, për para gje me komunistët tonë, laik, qafira, u pat mi hongër ndër shekuj, jo, Rusia, Serbia, xhamia, maroni s'ka lidhje, ma nuk shte vërtet, prej xhamie, nëse e lunë rolin xhamia, këtë rol të vetëdijsimit të qytetarëve përballë amoraliteteve, sfidave, fenomeneve, dukurive, trenda, brenda, shejtanllëqe, xhamia ka qenë gjithmonë. Ati përballë edhe normal, është therrë në sinj tash, që Perëndim. Po jo demokracia, ja, okej, demokracia po, ama xhamia jo. Wa tasimu bihablillah, dhe kapuni për librin e Zotit, të gjithë bashk, vetëm atje keni strehimin dhe shpëtimin, ati Zoti i ka shpalosën vullnetin e vetë, dhe ate që i banë, do me thonë njeriut, do vinë ndonjë dhe në ahiret, dhe përkujtone mirësin dhe begatin e Zotit, që ju ishi të armiqësuar pa din, ju ishi në fise, e në pleme, e në familje, të ndarë, e të përqarë, e në vilajete, e në mahalla e katune, e veri lindje, përkujtone mirësinë e Zotit, që ju ishit të përqarë, dhe ju bashkoj zemrat, në njën e besimit në Allah subhanahu wa taala, dhe kështu u bët vlezër, dhe motra, dhe u bët umet i fort, që as kush nuk mund do më thonë të kju, të injekton një send, deri 1994, prej 1994 se të kënej, ju jeni të përqarë, të sost, a më mërvesh, që e këj modelin, mos ti ma bathel, prej një shteti, që lej këto tonë, lej, kalifati, otoman, lenit e ne, vetëm arabët, prej një shteti, një nane, një gjuhë, një histori, edhe një fe, 100 shtete, 200 shtete. A ke shtete? Po me jemi të pasur me shtete, na ka që Zoti, shtete të panumërta. A keni bre pesh? Jo. Po ju dikur vetëm një shtet me keni qenë. Po, ama fjale e juve, ka pas pesh më botë. Këtë bota e ka motën, shka po fletë khalifja. Tasha shtete po doa pesh, dhe kujtone mirësiën e Allahut, që u bashkoj për rrëth dinit të Zotit, dhe me formësimin e pejgamberit alayhis salam, dhe ju arritët të bani ushtrit ma të mdhoja në botë, dhe fjala juaj kishte pesh. Apo do një shtete, po jove shtete po dojme, po marë një shtete tësh. Men lem jahtë mberim nusifeli se minhum kush nuk interesohet për halin edhe punën e muslimanëve nuk kanë shprit tire. Pejgamberi alayhis salam ka thonë në hadith. Ama në politika, në ekonomia, a kanë me hongër, a kanë me vesh, a kanë vena pune, a kanë egal. Kush nuk interesohet për muslimanët, nuk kanë shprit tire. Walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.